Studimi që jep alarmin, buka e bardhë dhe sheqeri çrregullojnë gjumin. Femrat në moshë që han shumë ushqime me sheqer dhe bukë të bardhë janë më shumë të prirura të preken nga insomnia, nga pagjumësia. Një studim që përfshiu 50.000 gra rreth moshës 60 vjeç zbuloi se drithrat dhe sheqeri ndikojnë te çrregullimi i gjumit. Shkencëtarët nga qyteti i New Yorkut sugjeruan se sheqeri i tepërt ndryshon nivelin e sheqerit në gjak, sa trupi fillon të çlirojë hormonet që i mbajnë njerëzit të zgjuar. Mund të jetë gjithashtu fakti që humbja e gjumit mund të bëjë që njerëzit të hanë më shumë, që do të thotë se efekti mund të shkojë në anën tjetër. Por gratë në studim ishin 16% më të prirura të rrezikoheshin nga pagjumësia nëse hanin shumë ushqime me sheqer dhe bukë të bardhë. Rezultatet tregojnë për rëndësinë e dietës për ata që vuajnë nga pagjumësia. Shmangja e pagjumësisë është një tjetër arsye mirë për të shmangur ëmbëlsirat përveç kontrollit të peshës, ka thënë autori i këtij studimi, psikiatër në Universitetin Columbia, Dr. James Gangwish.